Lavdrim Muhaxheri, lideri i luftëtarëve shqiptar të bashkuar me grupin e dhunshëm xhihadist Shteti Islamik, është vrarë gjatë një sulmi me dron të forcave amerikane në Siri. Lajmin e konfirmoi edhe vllai i tij Bajrami përmes një statusi në rrjetin social Facebook. Njeriu që mori Novkën Kasapi i Ballkanit ishte kthyer në shqetësim për perëndimin e konsiderohej i kërkuari numër 1 për rajonin. Muhaxheri i njohur edhe si Abu Abdullah Al Kosova, shihej prej Koh është si njëri prej drejtuesve të ISIS-it pas në gjitje së shpejt në kryet të brigadës balkanike të gjihadistve. Shërbimet sekrete italiane raportonin vitin e kaluar sa ishte rikëthyër në Kosovë në muajnë nëntor, e kishte kaluar për mes Macedonis, duke vën në lëvizje krerët e shërbimeve sekrete të dy këtyre vendeve dhe Shqipëris. Muajgjeri kishte lëshuar disa herë kërsnime ndaj Kosovës e Shqipëris, Emri ti u lithë edhe me thirjet për dhungjët ndeshjes nërkomtare Shqipëri-Izrael, që do të luaj në Shkodër. 19 personat e arestuara së so në ndyshimin se po planifikonin goditje, që në koordinuar pikrisht nga muagjeri dhe Ridvan vanhaqifi, gjithashtu ish pjestari isisit i vrar shkurtin e këti viti. Dronët Amerikanë raportohet t'i kenë marë jetën në sulmin e fundit edhe vlajtë të ti Bilal Haqifit. Aja është vrarë në linjën e mesme, por që nuk djetë sakë se në cilin vend. Ajaj Muajgerit ka thënë se a të lumëtur të gjithë tash, ka thënë a i duhe konfirmuar vdekje në një pitë të ti të një hursi kasapi i Balkanit. Lefdrim Muajgjeri pushtoj titujt e gazetave botrore kuriku në vitit 2014, kur hodhi në Facebook fotot e ti, duke i prer kokën një të mituri. Shtatorin e po ati viti, Departamenti Amerikani, shtetit e shtoj në listën e vetë të terroristve global.